të lërë shtëpinë pas urdhrit të dërguar nga përmbarimi, këtë godinë që ishte në pronësi të bordit të kullimit, Sali Saliu e përshtati përbanes para se të martohej 24 vjetë të shkuara dhe aty rriti 2 fëmijë. Sipërfaqen prej 650 metra katror, ja njohë Komisioni Verifikimit të Pronësisë në prefektur, por jo gjykata shqiptare, të cilat kanë marrë vendime pa e thirrur asnjëherë në gjyq. I biri Kevin Saliu tregon se sipërfaqja është marrë nga jati në vitet 90 dhe u përshtat në banesë sipas ligjit për privatizimin e zyrave shtetërore. Shqetësimi jon ka të bëjë me një dhundë vazhdueshme institucionale për 13 vjetësh nga gjitha shkallët e gjyqësorë. E gjithë kjo histori nis në vitin 2009, ku zoti Qemal Gjuzi padit babain tim me objekt lirim dhe dorëzim të një sipërfaqe toke për 2500 metra katror, të cilin ai e pretendonte si një nga trashëgimtarët e zonjës Rabiana Ali Gjuzi, e cila zotëronte një akt marrje tokën pronësi me këtë sipërfaqe. Në vitin 2011, gjykata e rrethit Durrës vendos pranimin pjesërisht të padis dhe na detyron neve që të lirojmë 682 metra katror, ku përfshihet shtëpia edhe oborri për rreth. Ndërkohë, gjatë këtij procesi gjykimi, babai im kishte bërë edhe një kërkesë te Komisioni Vendor i Verifikimit të Titujve të Pronësisë, që të verifikonte këtë akt marrje tokë pronësisë, sepse kjo rezulton tokë pa frut dhe si e tillë nuk mund të jepet me ligjin 7501. Sipërfaqja është marrë nga babai im rreth viteve 90. Kjo ka qenë një zyrë e ishtë bordit kullimit dhe si e tillë është përshtatur në banesë nga babai im. Gjë që neve nuk na pengonte më vonë as të kryenim procesin e legalizimit, as ta bënim këtë pjesë të lishme, sepse ekzistonte edhe një ligj asaj kohe që ishte për privatizimin e zyrave shtetërore. Përket shtetit, pra nuk është se ishte ndaluar që neve vinim këtu. Betejë vijoi edhe në gjykatën e apelit, por edhe aty për 2 vite familja nuk është thirrur duke u mohuar e drejta për të mbrojtur dhe e paraqitur dokumentet që sipas antarëve të saj do të jepte tjetër rrjedh ngjarjes. Kalvari padrejtësive vijoi edhe në gjykatën e lartë, e cila nuk mori parasysh asnjë nga pikat e rekursit, duke refuzuar të kthej përgjigje dhe lënë pas një zgjidhje çështjen. Ne hodhëm çështjen në apel dhe ajo që ndodhi ishte që ne për 2 vite rresht nuk jemi thirrur asnjëherë në apel, duke na mohuar kështu të drejtën tonë për të mbrojtur edhe për të paraqitur provat tona që do rezultojnë normalisht në një rrjedh tjetër të gjykimit. Këtë e vërteton edhe vendimi i gjykatës apelit, që arsyeton që i paditurit, pra babai im, munguar në gjykim në gjitha seancat gjyqësore. Ne hedhim çështjen në gjykatën e lartë. Dhe në gjykatën e lartë gjithashtu një nga pikat e rekursit ka qenë që ne nuk kemi thirrur në gjykatë apelit dhe si rrjedhoi ne nuk kemi pasur mundësi të mbrohemi me këtë vendim, i cili normalisht do na siguronte neve një rrjedh tjetër gjykimi dhe duke qenë se ne nuk i kishim detyrim palës paditse, nuk ishte pse ne të lironim 682 metra katror. Po çfarë bën edhe gjykata e lartë? Nuk merr parasysh asnjë nga pikat e rekursit ton. Edhe nuk arsyeton asnjë nga pikat e rekursit ton, duke mos na kthyer përgjigje, edhe duke mos i dhënë një zgjidhje çështjes ton. Me arsyetimin pasi i padici ka bërë kërkesë që çështja të bllokohet derisa të zgjidhet në gjykatë, familja si është penguar edhe drejta e legalizimit të banesës. Gjykata kushtetuese është dera e radhës, ku familja ka trokitur, pasi çdo hallk tjetër i ka mohuar të drejta, duke mos i dhënë mundësinë të paraqesin dokumenta të cilat vërtetojnë se detyrimi nuk ekziston. Legalizimin e banesë nuk kemi mundur ta bëjmë, na është bllokuar pikërisht për këtë arsye, sepse paditësi ka bërë një kërkesë që kjo çështje të bllokohej derisa të zgjidhet në gjykatë. Drejtuar këtë çështje edhe në gjykatë kushtetuese, sepse normalisht na janë mohuar të drejtat tona kushtetuese për të mbrojtur, për të paraqitur gjithë provat tona siç duhet ishte në çdo vend normal. Gjithashtu i kemi drejtuar edhe kërkesë kryeministrit Edi Rama, i kemi dhënë të drejtësisë, i drejtorisë përgjithshme për mbarimit, zyresim një përgjigje nga gjithë këta institucione, sepse nuk po gjejmë të drejtën tonë. Mohohet një drejtë kushtetuese. Ne kemi të drejtën tonë të mbrohemi, të paraqisim gjitha provat që ne mendojmë se janë prova të cilat mbështesin fuqishëm mendimin tonë. Pas një jetë të kaluar në këtë vend ku edhe lindi, Sali Saliu po përballet me zaptim prej saj. Për të është e papranueshme që befas të shfaqet një tjetër pronar dhe lehtësisht ta largojë prej aty duke mos patur të drejtën e fjalës. Kam lindur në këtë vend të afër, ja 100 metra më lart kam lindur. U martova se prindi im ishte fukaram, mora këtë godinën e drejtorisë ujrave,
Edhe dasëm këtu e bëra. Tani erdhën, vinë nga të tjerë, thonë, dilë për jashtë se këtu nuk ka shtet, nuk ka gjukat, nuk ka asnjë. Kjo është lemeria për familje tona. Korrupsioni, mos funksionimi gjukatave dhe lidhjet me organet qeveritare, janë ato që si pas Aliut po i mohojnë të drejtën familjes së ti, e cila rezikon të mbetet pa një strehë mbi kokë nëse ata nxirren nga banesa si pas urdhrit të përmbarimit. Ndërhyrjet midis organeve dhe korrupsioni, asgjë tjetër. Me të drejtë nuk ka marrë gjë. Me mashtrimin nëpërmjet gjukatave, gjukata duke mos funksionuar, duke shkelur drejtat e mia edhe të fëmijëve të mi. Një nga gjukata e shkallës së parë, gjukatat e tjera, shkallë gjukata apeli dhe gjukata e shkallës lartë, janë të dyja që kanë shkelur ligjin me të dyja këmbët drejtat e mia. E mërkura është pa.